u dhunua. E gjaku i saj ka ndezur gjakrat e politikës. Bëhet fjalë për deputetën e LSI-s, Florida Kërpaçi, e cila mori vëmendjen maksimale një ditë më parë në protestën e opozitës ku u shfaqe gjakosur në oborrin e parlamentit. Por vetëm sot, rrëfen se si e mësuan dhe si reaguan prindërit e saj. Kemi parë kanë qenë njerëzakonisht shumë telefonata nga ata dhe unë atë moment isha duke dhënë deklaratën për shtyp dhe ata ishin shumë të shqetësuar për gjendjen time dhe sidomos maja ime e cila ishte duke qarë dhe nuk e kuptonte se çfarë kishte ndodhur dhe pse duhet ndodhte dhe pse duhet kishte dhunë kundrejt meje. Baba im ishte pjesë e protestës dhe ai e kishte kuptuar nga mediat. Por... E pas kësaj ngjarjeje, si e mendon të ardhmen e saj politike? Por dhe sugjerimi që i dhan prindërit. Mbritëm me një ideal që kur do të sillësh ndryshimin, duhet bësh pjesë e këtij ndryshimi. Kështu që pa diskutim që jemi ne brezi i ri që duhet të luftojmë me të gjitha mënyrat për të ngritur zërin dhe askush nuk mund të ndaloj mua. Megjithëse u dhunua nga policia, Kërpaçi thotë se për momentin ka vendosur që të mos bëj kallëzim penal pranë organeve të drejtësisë. Kam bërë sepse kuptoj fare mirë që ai ka qenë një urdhër i kryeministit Rama, dhe pa diskutim që kundrejt një urdhri arbitrar dhe kundrejt një urdhri i cili të detyron ose ndryshe do të heqësh bukën e fëmijëve, kushdo që ti je do ta zgjidhë këtë gjë. Në një intervistë për INTV, Florida Kërpaçi thotë se dhuna policisë vijoi edhe në sallën e parlamentit nga deputetët e shumicës, e kjo sipas saj është e patolerueshme. Jam dhjerë dhunuar dhe brenda ambienteve të parlamentit kur nga kolege deputete dhe gra, por edhe burra jam dhjerë ofenduar.